10 gjëra që ju duhet bëni në LinkedIn që vetëm të rrisni personal branding, të merrni më shumë connection, pra lidhje, networking, po pse jo të keni më shumë shitje dhe mundësira për karrierë, pse jo? E parë punë, siguroni që profili juaj të jetë profesional, mbasi jeni me xhaketë, me këmish, keni background mundësisht bardhë, jo ajo foto që keni bërë në një dasmë një herë edhe keni postuar, apo foto me gruan. Jo ato, mos i bëj. E dytë e punës, mundohu që të keni emrin tuaj të plot dhe të keni pse jo dhe titullin në profilin tuaj, në bio, siç e shikoni në shembullin këtu më konkret. Nëse doni të rrishni vëmendje, normalisht fjala e parë kyçe në LinkedIn, si ky shembull, duhet të jetë titulli juaj, pra çfarë jeni ju, jeni specialist, çfarë, inxhinier, vini atë në titull që njerëzit ta dinë çfarë ju bëni. Pse jo, të vini dhe fjalë kyçe, pra nga eksperjenca jote, mbase thua 10 vjet eksperiencë, apo fjalë kyçe që çfarë ju bëni nëse jeni kompani, pra keni një kompani që do të rroni, çfarë nga shërbimet që ju bëni apo nga specialitetet tuaja. Vini to në profile, sepse në këtë mënyrë ata që po mundohen të punësojnë njerëz nga LinkedIn-i, këto janë keywordet që ata vendosin për të gjetur person, pra digital marketing expert etj. Gjitha eksperiencat që keni patur, pra në historinë tuaj, mundoni t'i plotësoni në mënyrë sa më të mirë, sa më konkrete, dhe t'i përshkroni që çfarë bëhet në secilën punë, cilat janë arritjet, mbase rezultate që çuat me një certifikat që morë nga puna, mundon ta keni sa më të updater. Bëni si rezume që më shumë ata recruiter apo klientët tuaj të mundësishëm në të ardhmen t'ju gjejnë dhe t'ju shikojnë se ju pse jeni ekspert në atë fushë. Kujdesni se çfarë ju komentoni dhe bëni like, sepse ato janë publike për të gjithë. Nëse ju bëni like diçka që është ofenduese, ata persona që po shikojnë profilin tuaj do ta shikojnë gjithë aktivitetin tuaj. Pra mundohu të postoni gjëra me vlerë dhe të bëni like gjëra me vlerë, për ndryshe i dëmtoni imazhin tuaj të personal branding. Ask for recommendation, pra kërkoni miratime nga njerëz që keni punuar më përpara, nga shoqë kolegët tuaj të punës apo pse jo dhe sipërmarrësit e asaj biznesi që keni punuar, kërkoni për rekomandim, sepse këto rekomandime janë një mënyrë për të përmendur në profilin tuaj që të tjerë t'ju punësojnë më mirë apo pse jo dhe të merrni më shumë klient nga rekomandimet që keni marrë. Pra shihni si Google review po për LinkedIn. Mos u lidhe me çdo njeri xhaje gëshuri, po lidhe me njerëz që janë target audienca juaj, nëse janë njerëz të një industri që doni mësoni më shumë, apo nëse janë njerëz që ju mendoni do t'ju japin vlerë, mund të bëjnë klientët tuaj tashmë, mund të jetë një lidhje networku etj. Pra gjeni personat e dura duke bërë filtrat e dura, pra në target audiencën e dur nëse është location, pra lokacioni apo një lloj kompanie që ata kanë etj. Çfarë keni aftësi, pra ato skills, nëse janë të një programi, të një lloj keywords që ju keni, mundoni të bëni update që njerëzit të votojnë dhe t'ju rimbursojnë në farë mënyre, ju votojnë që hey, po Marcela është ekspert në social media marketing, apo po ky person është ekspert në këtë lloj programi, që njerëzit t'i kenë këto keyword dhe ata që po kërkojnë punonjës të tillë, këto keyword do t'i ndihmojnë ata për të gjetur ju dhe për të shkuar në DM për një pozicion të lirë pune, apo pse jo dhe për klientët të posaçëm që po kërkoni. Mundoni të postoni rregullisht, pra të tregoni një artikull dhe të shtoni vlerën opinionin tuaj, të ndani një këshillë nëse ka lidhje me industrinë tuaj, me eksperiencën tuaj, një histori interesante që njerëzit të motivohen, inspirojnë dhe të kenë pak a shumë një farë dije që kush është Marcela apo kush është personi në fjalë që ata po mundohen të punësojnë. Po juve keni LinkedIn, e përdorni, nëse jeni aktiv, postoni linkun e profilit tuaj në komente dhe le të bëjmë sa më shumë lidhje me njëri tjetrin nëpër komente për të rritur audiencën tonë. Për më shumë këshilla mbi biznesin, social media dhe marketing, bëni subscribe kanalit tonë të YouTube-it dhe mundoni që të bëni on ato notifikacionet që mos u mbisni asnjë video dhe trajnim për ju.